Faturimet shkruen si pas nevojës për të mbushur arkën e diramës dhe jo si pas konsumit qytetarëve. Vetëm për vitin e kaluar, 91.400 qytetar janë ankuar për faturimet abuzive. Gjahu i preferuar janë familje që kursejnë energjinë dhe kur matësi tregon pak, atëherë banda e diramës i kalon në afrofe duke ja shumëfishuar gjobën. Shtëpit në zonat e plajit janë gjithashtu objekt sulmi, dhe pse ato janë të mbyllura dhe pa konsum, Familjarët zbulojnë papritur tarifat të kripura. Faturohen si kur të kenë konsum normal edhe banesat e emigrantve që janë prej kohës të mbyllura dhe ku nuk jeton njeri. Ndërko që bizneset e mëdha që përkasin oligarkve të ramës trajtohen me përkëdheli dhe leçohen në pagesat e energjisë